Pse kirurget femra janë më të zonja se meshkujt? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Mjekët në Kanada dhe Suedi shqyrtuan më shumë se 1 milion të dhëna pacientësh nga dy regjistra të veçantë mjekësor dhe zbuluan se pacientët e vizituar nga kirurgët femra kishin rezultate dukshëm më të mira me më pak probleme në muajt pas operacionit. Njerëzit që operohen nga kirurgë femra kanë më pak gjasa të përjetojnë komplikime dhe kanë nevojë për më pak kujdes pasues se sa kur meshkujt përdorin bisturin. Sipas dy studimeve kryesore që sugjerojnë se kirurgët meshkuj kanë mësime të rëndësishme për të mësuar. Mjekët në Kanada dhe Suedi shqyrtuan më shumë se 1 milion të dhëna pacientësh nga dy regjistra të veçantë mjekësor dhe zbuluan se pacientët e vizituar nga kirurgët femra kishin rezultate dukshëm më të mira me më pak probleme në muajt pas operacionit. Studiuesit po hetojnë arsyet e mundshme për dallimet, por të dhënat sugjerojnë se kirurgët femra prirën të operojnë më ngadalë dhe mund të arrijnë rezultate më të mira duke kaluar kohën e tyre në sallën e operacionit. Mjeku Christopher Wallace, I cili drejtoi një nga studimet në spitalin Mount Sinai në Toronto, tha se gjetjet duhet t'i nxisin kirurgët meshkuj të reflektojnë mbi qasjen e tyre ndaj operacionit dhe të mësojnë nga kolegët femra për të mirën e pacientëve të tyre. Pacientët e vizituar nga kirurgët femra dolën më mirë gjithashtu një vit pas operacionit, me 27 që patën një ngjarje të pafavorshme postoperative, krahasuar me 25 të atyre që u pan nga kirurgët meshkuj. Një studim i dytë i 150.000 i pacientëve në Suedi, I botuar gjithashtu në JAMA Surgery, përshkruan një pamje të ngjashme.